që në orët e para të ditës së sotme djemë të Teuta Basket, kampionët e kampionatit kombëtar të basketbolit shqiptar, ka nistur stërvitjen për ndeshjen e Ligës Shqipëri Kosovë. Dy stërvitje, një në mëngjes dhe një pasdite, organizim, shumë vullnet dhe emocione. Është kjo atmosfera që mbizotëron në palatin e sportit Ramazan Njala në Durrës, ku djemët e detit janë duke kaluar orët e fundit para ndeshjes me stërvitje. Melzin Lazimi, trajneri Teuta Basket, thotë se atmosfera e grupit është e mirë dhe përgjësia për këtë ndeshje të Superkupës kombëtare është e madhe. Dhe atmosfera përgjësisht është e mirë në skuadë. Jemi vetëm fillim sezonit, kemi kryer ndeshjen e parë, një ndeshje me emocione, po arritëm të fitojmë një fushë vështirë si ajo e Kamzës. Megjithatë, tani synimi jonë është Superkupa mbarkombëtare e Ligës Unike. Ndeshemi ndaj një skuadre të fortë, jemi të vetëdijshëm për këtë aspekt. Megjithatë, po përgatitemi edhe taktikisht që ndeshjen ta luajmë në mënyrën më të mirë. Pastaj do të shohim gjatë ndeshjes se si do të veprojmë edhe duke rregulluar detaje taktike që të përpiqemi të fitojmë. Ai thotë se përballja do të jetë e vështirë, pasi skuadra e Kosovës Golden Eagle është mjaft cilësore dhe një prej skuadrave më të buxhetuara në Kosovë. Përballja do të jetë e vështirë, luajmë ndaj një skuadre që ka shumë cilësi, ka një buxhet jashtëzakonisht madh. Megjithatë, un kam besim tek djemt, po stërvitemi mirë, kështu që besoj se do të arrijmë sukses. Por djemët e detit që vinë pas fitores së parë të ndeshjeve të kampionatit shqiptar të basketbolit po stërviten dhe janë gati për përballjen, ndaj dhe trajneri fton tifozërinë që t'i mbështesë. Do të theksoja rëndësinë e ndeshjes, është një ndeshje që arrim ta luajmë si pasojë titullit kampion që erdhi në Durrës vjet, kështu që janë dy ekipet kampione të skuadrave shqiptare dhe të Kosovës. Do të ketë emocione dhe ftoj gjithë qytetarët e Durrësit që të jenë pjesë në pallat sportit për na mbështetur në këtë sfidë vështirë që kemi përpara. Për një atmosferë të mirë të skuadrës flet dhe kapiteni i Teuta Basket, Kristi Gorea, ai thotë se në nisje të kampionatit kombëtar, skuadra po punon për të konsoliduar, për të arritur atje ku duhet. Vim pas një ndeshje të vështirë në transfer me Kamzën, por kemi pasur një ditë stërvitje dje dhe një ditë do ta kemi të plot sot, edhe besoj deri nesër do të jemi gati për takimin. Atmosfera është e mirë. Normalisht jemi një ekip akoma i sapo formuar dhe duam edhe disa kohë që të lidhemi mirë me njëri tjetrin, por që avash avash, hap pas hapi, besoj se do arrim aty ku duhet. Një kënaqësi mjaft e madhe e konsideron rikthimin edhe për këtë sezon Mitchell Palliser, një nga lojtarët e Teuta Basket. Për të rikthimi në skuadër në sezonin e tretë është obligim për të shtuar trofet e skuadrës. Jemi shumë të emocionuar. Kjo ndeshje vjen direkt mas ndeshjes të fillimit të kampionatit, kështu që kjo ndeshje është e fortë dhe na bën të shkruajmë se sa mirë jemi të bashkuar si një ekip. Isha dhe pjesë e ekipit dhe vitin e kaluar, shpresojmë që të arrim po të njëjta rezultate edhe këtë vit, dhe pse jo të marrim akoma dhe më shumë trofe. Ditën e shtunë në orën 17, në kuadër të Ligës Shqipëri-Kosovë, në Palatin e Sportit Ramazan Njala, do të luhet ndeshja mes kampiones së kampionatit të basketbolit shqiptar, Teuta Basket, dhe kampiones së Kosovës, Golden Eagle.